Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në Yuk & Cookit. Sot kam përgatitur për ju një kek me çokoladë, me sos çokoladi për sipër. Del shumë e shijshëm të dashur miq, ata që e kanë qejf çokoladën jam e sigur që do t'a pëlqejnë. Ka një strukturë super të butë keku dhe ka një sos me çokoladë për sipër super të shijshme. Edhe pse prej çokoladës duket i zi si zift të dashur miq, shijen e ka super të shijshme, ju siguroj për këtë. Shpresoj ta provoni, nëse e provoni më shkruani në komentet më poshtë. Le të fillojmë nga puna. Këtë lloj keku mund ta përgatisni si në një tepsi furre të mesme ashtu dhe në të madhe. Ndryshimi i vetëm midis përdorimit të një tepsie të gjerë dhe një të ngushtë të dashur miq qëndron në faktin që në një tepsi të ngushtë pjesa përsipër ka më tepër lav çokolate, gjithashtu dhe keku është pak më i trash, kurse nëse e bëni në një tepsi të madhe furre, pjesa e sipërme me çokoladë do të jetë pak më e pakët, por feta e keku do të jetë dhe më e hollë. Pra, sipas dëshirës, mund të përdorni çfarëdo lloj ene. Unë do t'ju sugjeroja tepsinë e mesme, sepse në këtë mënyrë pjesa e lavës me çokoladë përsipër është më e bollshme. Le të fillojmë nga puna. Keku është shumë i thjeshtë, dashur miq. Si fillim do të rrahim 3 kokra vezë me 1 gotë sheqer, derisa të bëhet një masë shkumoze. Pasi vezët me sheqerin kanë ardhur në këtë pikë, unë kam përgatitur po me të njëjtën gotë, një gotë qumësht, një gotë vaj dhe më njanë një gotë me miell. Pasi veza me sheqerin ka ardhur në këtë pikë, do t'i shtojmë një gotë me qumësht, pastaj një gotë vaj dhe do t'a trazojmë me këto një herë si fillim në një gradacion pak më të ullët dhe pastaj do t'i shtojmë miellin. Përdoret goxha vaj të dashur miq, sepse ajo i jep konsistencën kekut si të lagësht dhe e bën super të butë. I shtojmë një gotë miell, i shtojmë gjithashtu një paket me fryrës për ëmbëlsira, fryrës keku, dhe me një lugë gjelle do t'i shtojmë plus 2 lugë miell të tjera. Pra në total një gotë plus 2 lugë miell. Do t'i shtojmë gjithashtu dhe 2 lugë kakao dhe masën do t'a trazojmë si fillim me telin një herë, pastaj do t'a trazojmë me mikser. Enën ku do t'a hedhim e vajosim dhe pastaj shtojmë masën e kekut. E tundim pak që të ndajet një trajtësisht në enë, që mos të kryoj bark në mes, por masa të jetë një trajtësisht e ndarë në enë dhe e fusim në furr me 180 grad për 30 minuta të dashur miq. Unë për këtë kek nuk e kam ngrohur furrën më përpara, thjesht e kam futur, e kam ndezur me 180 grad dhe e kam lënë të piqet për 30 minuta. Nëse do ta bëni në tepsinë e madhe të furrës, pra nëse sipërfaqen do ta keni më të madhe dhe keku do të dal pak më i holl, pjekja mund të doj dhe më pak, 20-25 minuta. Gjatë kohës që keku është duke u pjekur, ne do të përgatisim sosin e çokoladës. Do të shtojmë në një enë sosi, një gotë sheqer, me të njëjtën gotë një gotë qumësht, një filxhan çaj me vaj dhe 3 lugë kakao. Kjo masë të dashur miq do të kthehet në një masë sosi me çokoladë. Masën e vëmë në zjarr dhe e lëmë derisa të marrë val. E trazojmë vazhdimisht derisa të marrë val që mos të formohen kokriza gjithashtu dhe mos në zëri në fund të enës. Si që shikoni, masa është trashur mjaftueshëm,
ka marrë konsistencën e një sose prej çokolate dhe gjithashtu ka marrë val, si që shikoni, po fryet. Në këtë pikë e fikim dhe e kemi gati për t'ja shtuar kekut. Kekun e sapo nxjerrë nga furra, e shpojmë me një kunj dhëmbësh dhe e lëm të ftohet një 10 ose 15 minuta sepse xhami të dashur miq e ruan goxha nxehtësinë. Kur ena vjen në temperaturë që është e prekshme nga jashtë, pra nuk është e nxehtë, nuk është super e nxehtë, i shtojmë sosin me çokoladë dhe e lëm që ta pijë atë të dashur miq. Nuk do ta thith të gjithin, të jeni të sigurt për këtë, shumica e sosit do të mbetet përsipër, por një pjesë e mirë e kekut nga pjesa e sipërme do të squllet. Unë e kam prerë më përpara të dashur miq në këtë mënyrë dhe sosi i depërton më mirë në të. Edhe juve, kështu ju këshilloj që ta prisni dhe ta shponi në këtë mënyrë, sosi me çokoladë do të depërtoj më mirë në të. Keni parasysh që një pjesë e mirë e sosit do të mbetet sipër sepse është goxha i trashë, nuk është një lëng i holl, por edhe një pjesë e saj do të thithet nga keku. Ky është dhe rezultati të dashur miq. Del super i shijshëm, fanatikët e çokoladës jam e sigurt që do ta pëlqejnë. Për një gotë me çaj mbas dite apo për të kënaqur fëmijët tuaj, shpresoj shumë që ta provoni. Kjo ishte dhe receta për sot të dashur miq. Mos harroni të jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe miru të gjofshin.